Tani është një moment dhe Beni e përshkroi aq bukur dhe në atë kohë Beni ka qenë shumë aktiv teksa punonim te gazeta koha jon dhe më kujtohet që e gjithë pjesa nuk ishte më tani lajme në gazetë, por kishte vetëm Kosovë. Dhe nuk ishte më sektor, do të thënë për të parë në historinë e shtypit shqiptar, mediat shqiptare, nuk ishte më sektor që dikush shkonte për politikën, dikush për ekonominë, dikush për kronikën, por gjithë gazetarët shkonin për Kosovën. Nuk ka ndodhur ndonjëherë dhe s'ka përndodhur ndonjëherë. Dhe në momentin kur ndodhi masaka e Reçakut, aty pothuajse gjithë kanë mbajtur frymën, sepse jo vetëm që ishte një ngjarje e rëndë dhe ne gati po mësoheshim me ngjarje të rënda, sepse masaka kjo nuk ishte e para dhe kishte ndodhur plot të tjera. Por kjo ishte ajo ngjarje që bëri kthesën duke e provuar se çfarë po ndodhte në Kosovë. Prandaj mori rëndësi të madhe dhe ato pamjet që u filmuan nga ai djaloshi, duke dhënë ambasadorin Walker atje mes viktimave, ajo ishte krye prova se çfarë po ndodhte në mes të Evropës, në kontinent. Dhe më kujtohet që direkt personi i parë që foli, që bëri një deklaratë se James Rubin zëdhën si shpisbardh. Aty ne kuptuam që gjithçka po përmbyllsej, nuk ishte thjesht që masakër sot, masakër nesër, masakër pasnesër, sepse ato po ndodhin ngjarjet një nga një, nuk është se gati nuk po përbënin lajm. Landi, një sekond. Pikërisht kjo fraza që thënë nuk përbënin lajm. Bota nuk lëvizi kur bën 3000 të vrarë në Srebrenicë. Pse lëvizi në Reçak? Ishte ngopur me gjak dhe nuk duronte dot më? Jo, kjo është një pyetje shumë e bukur dhe shumë e drejtë. Dhe pyetje profesionale, do të thonë jo me anësi. Por unë mendoj që të gjitha rrethanat ishin të tilla që do ta bënte perëndimi atë luftë patjetër. Pse e them këtë? E ka thënë Wesley Clark tani që pse nuk ndodhte një ta gjë si ajo me Kosovën në Siri? Po të hash, tha, në hotelet e Parisit, korasan mëngjes edhe të pish kakao me qumësht të ngrot dhe të shikosh në televizor nga CNN-i se çfarë ndodh në Siri, nuk të ndihmon perëndimi. Ai që i vuri vulën më pas, që perëndimi jo thjesht shikonte të kthente syt, por edhe të shkonte atje dhe të bënte atë që bëri, dhe na do të bënte të parë dhe të vetme luftë që nga themelimi i saj, ishte ajo që krijoi UÇK-ja. Në qoftë se ta djem me vajza, e them edhe vajza, sepse pak thuhet që po edhe vajza kishte në UÇK. Por ata djem që shkuan atje lan me të vërtetë dheun, lan, më fal, familjet, vendin e tyre, punën e tyre dhe shkonin në Kosovë, ishte një moment tani un kur shikoja vetë thoshë ore vërtet është kjo që këta kanë lënë Amerikën, i djalë i ri që shikoja po batalioni atlantik që ishte në atë kohë. Dhe lanë Amerikën dhe shkuan për të luftuar atje, ndërkohë ajo që thot Beni është me shumë të drejtë, Shqipëria, jo vetëm që nuk ishte përgatitur, por fjalët e para të zotit Berisha Beni ishin që ne prisnim, ishte gati një krizë dhe këta po e reklamonin si një dhjetor të dytë, sepse ishin edhe studentët futur në një greve e bla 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 dhe kur del Berisha direkt nga takimi me Majkën, ne prisim të thoshe që ose i ishte një marveshje, ose të flise kundër Majkës ashtu me atë fjallorin që i kishte. Dhe fjallie parë ishte, Kosova i Shërben është djepi ynë, është plaga jonë, ore që po thotë ky, thoshim ne, sepse për para takimit, a i tha tjetër gjë, deklaroj tjetër gjë, dhe thoshim që Berisha nuk për në trullosi. Në fakt, kur doli Majko, a i e shpjegoj pasaj. Dhe aty u arrit një loj marveshje. Dhe të mos arrojmë që Berisha bëri shumë up and down pasaj. Dhe jo vetëm Berisha, dhe në qeveri. Sepse sulmi i parë tani në administratën e Majkos, ju bënda i Fatos Klosit, që u sulmua për atë që u quaj trafik armësh. Unë kam raportuar një lajmë, që ishin dy snajpera të kapura në Durrës, po, u ndaluan më unë. Nga në Tiranës, që i kishin sjell nga Chicago, ishin 0-0, ishin në gaso.
ishin armë moderne, sniper, me një precizion dhe me një larkedhje që nuk ishte parë në njëherë, gati-gati mos themi ishin fuori seri, dhe u akuzua nga Ministria Financave, nga doganierët, u akuzua Fatos Klosi trafikant, dhe e kuptoni të më do të qa Shqiprije e çuditshme ishte, ndërkohë andej në Kosovë, ndoste ajo që po ndoste. Dhe masakra e Reçaput e përmbysi me provë, me figurë, se zë nuk ishte, dhe ishte pika e kthesës së gjithasaj që bëri perëndimi. Por, duhet shtuar që krye denoncusi dhe krye prova e Reçaput ishte diplomati worker, cili ishte aty për fatë dhe bëri punën e vetë, sigurisht, por që deklaroi që kur e pyetin që çfarë ishte kjo, i tha, pyetja parë, kjo është krim kundër njerëzimit, dhe këtë frazë ka thënë ai i pari dhe ai i vetmi. Çfarë është kjo, zoti diplomati, pyeti dikush aty. Kjo është ky, tha, është krim kundër njerëzimit. Mjaftoi kaq dhe James Ruby për pak minuta ka qenë ajo, ka dalë në shpinë e bardhë me deklaratë.